Këtu jam të Burgu i Fierit. Ky kanali është me ujë të ndënjur, me shekuj. Mund të qarkulloj ky ujë vetëm ndonjëherë kur bie shi dhe kur bie ndonjë shi i madh, ndryshe ky është ujë qelbur i ndënjur. Që të rish aty 5 minuta të nxihet jeta, është e pamundur të marrësh frymë. Kaq erë të qelbur mban. Dhe unë nuk e di pse u japin këtë dënim të dy fish të burgostrëve që janë këtu. Për arsye sepse ata 24 orë në 24 thithin këtë erë të qelbur, të tmerrshme, të ujit të qelbur këtu, të kënetës, të ujit të qelbur, se ka, nuk është vetëm uji i kënetës e këtu, është uji, janë të gjitha ujrat e zeza që dalin nga burgu, nga ambientet e burgut. Dhe këtu era është e tmerrshme, është e padurueshme, është e pamundur që të rish këtu më shumë se 5 minuta. Shikojeni o shqiptarë, se jemi në periudhë zgjedhjesh dhe Bashkia e Fierit do dhe vota. Ja, ta shoh kryetari i bashkisë. Ta shoh edhe ky nocroku i kryeministrisë. Ta shikoj se si dhe çfarë u kërkon qytetarëve shqiptar me këtë qelbësirë llok që është këtu. Shikojeni, këtu është Burgu i Fierit. Pra të gjitha ujrat e zeza dhe pislloqet e çdo gjë që shkarkohet bie në këtë kanal dhe nuk qarkullon. Mirë ata që banojnë këtu afër. Mirë polici, mirë i burgosuri, mirë qytetari i vjen këtu viziton njeriu e tij. Nuk e di çfarë janë këta pushtetarë që qeverisin Fierin. E lënë gjykimin tuaj.